Çdo ditë e jetës është një sfidë në vete dhe një forcë e madhe për të kuptuar jetën. Njeriu vjen në këtë botë me pëllëm të duarve të mbyllura, sikur thotë gjithë bota është e imja, ndërsa largohet me duar të hapura dhe përsëri gjen forcën të thotë: "Shikoni, unë nuk po marr asnjë gjë me vete." Kamera jon ka përcjell të mërkurën e 19 tetorit ritualin e rivarimit të Pal Preng Qafa, i pushkatuar në moshën 38 vjeçare prej organeve të diktaturës komuniste. Ceremonia e rivarimit të Pal Qafës u zhvillua në qytetin e Fusharsit. Për qetësimin e shpirtit të tij, u mbajt edhe një mesh për të pranishmit në kishën e qytetës, para se eshtrat e martirit të demokracisë të vendoseshin përgjithmonë në vendin e ri të prehjes. Gjaku i derdhur i Pal Qafës të bashkohet së bashku me gjithë gjakun e aty në martirëve që kanë dhënë jetën plotësisht pa drejtësisht të vrarë nga komunizmi, që të bashkohen dhe të qetësohen eshtrat e tyre dhe shpirti i tyre, dhe së bashku që gjaku i tyre të bëhet dritë për popullin shqiptar dhe për demokracinë dhe për gjithë tokat shqiptare kudo që janë. Janë vërtetuar se janë pushkatuar me ligjin e Hitlerit. Siç kena hekesh edhe vujt shpirtërore na për të gjetur rreshtet e këtij, vetëm i lumi Zoti ka gjetë, edhe me nifin disa shokëve të dashamirëve. Ju them se të hecin me gjetë edhe rreshtet e tyre që janë në tokë, ato vujnë prap shumë keq, më keq se sa ne që kemi vujt deri tash. Në ceremoninë e rivarimit të Pal Qafës ishin të pranishëm përfaqësues të pushtetit lokal, miqet e afërm të të ndjerit. Në vitin 1993, presidenti i atëhershëm, sot kryeministri i Shqipërisë Zoti Sali Berisha, ka dekoruar Palë Qup Qafën si martir të demokracisë për veprimtari patriotike të klasit të dytë. Pal Qafa, pas kalvarit të gjatë 18 muajsh me tortura në përkthinat e errëta të hetuesive komuniste, pushkatohet më 26 shkurt të vitit 1977 me akuzën agitacion propagand e shkelje kufiri. 34 vitet e gjata të familjes Qafa, vuajtjes e përçudnimeve që u bëri sistemi diktatorial, do të mungonte vetëm Pali, por sot familjarët, fëmijët e të gjithë miqtë e tij kanë një vend ku mund të vendosin një tufë lule dhe të ndezin një qeri për njeriu në tyre më të dashur. Kjo ngjarje dhe ngjarje të tjera të përcjella prej kamerës së televizionit publik shqiptar rihapin çështjen dhe bëjnë apel për gjetjen e vendeve të pushkatimit për mira viktima të komunizmit.